A do të na zëvendësojnë robotët së shpejti? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Robotët e pajisur me inteligjencë artificiale, AI, po marrin përsipër gjithnjë e më shumë detyra nga njerëzit. Për çfarë janë të afta makinat njerëzore dhe a do të na zëvendësojnë së shpejti? Kompania Hansen Robotics me bazë në Hong Kong zhvillon robot të ngjashëm me njeriun dhe është e njohur për robotikën dhe teknologjinë AI. Një nga makinat quhet Profesori Einstein, i quajtur sipas fizikantit të famshëm. Ai synon t'i bëjë njohuritë dhe humorin e Einsteinit të arritshëm për një brez të ri. Sa më të ngjashëm me njeriun. Për t'i bërë robotët sa më të ngjashëm me njeriun, në procesin e prodhimit përdoret edhe një lëkurë nanoteknologjike e quajtur frugber. Kjo synon të krijojë android që shfaqin shprehje reale të fytyrës. Në të ardhmen, kompania gjithashtu dëshiron t'u japë robotëve të saj aftësi njerëzore si dashuria dhe dhemshuria. Sopja qytetare dhe ambasadore. Kompania ndërton robot humanoid që nga viti 2007 dhe pas 10 vitesh bëri një revolucion teknologjik me modelin e saj Sopja. Sopja është roboti i parë dhe deri tani i vetmi që ka shtetësinë e saj. Pas prezantimit të saj, Arabia Saudite e bëri androidin qytetar të saj. Sofia punon edhe për Kombet e Bashkuara si ambasadore e inovacionit. Nga pjatalarse tek udhëtar në hapësirë. Roboti Beomni është një robot për të gjitha qëllimet që, sipas prodhuesit të tij në SHB, Beyond Imagination, mund të përdoret në mënyra të ndryshme. Beomni është në gjendje të hapë shishe si dhe të bëjë injeksione dhe prandaj mund të përdoret si në gastronomi edhe në sektoret e mjekësisë. Madje supozohet se mund të udhëtoj edhe në hapësirë për të ndihmuar për ndërtimin e objekteve hapësinore. Të fuqizuar nga AI. Robotët humanoid po zhvillohen edhe në Gjermani. Në vjeshtën e vitit 2022, Lena përfundoi një provë në zyrë. Zonja robotike e pajisur me inteligjencë artificiale nga laboratori kërkimor Leap in Time Lab punoi së bashku me kolegët e saj njerëz për 8 javë. Në fund të fazës së testimit, Lena e kishte zgjeruar fjalorin e saj deri në atë mas sa ishte në gjendje të bënte prezantime. Kumbari i al paralajmëron për rreziqe. Sa më shumë detyra po merr përsipër inteligjenca artificiale, aq më i madh është diskutimi për dimensionin etik të këtij zhvillimi. Jeffrey Hinton, i njohur si kumbari i AI, ka frikë nga humbja e kontrollit mbi inteligjencën artificiale dhe paralajmëron për rreziqe serioze për njerëzimin. Shumë shpejt mund të mos e njohim më atë që është e vërtetë, thot AI. Hinton sapo ka dhënë dorëheqjen nga Google për të paralajmëruar përmes leksioneve dhe paraqitjeve në media për rreziqet e AI-të.